I njoh gjithë, po këtë Kanadon nuk e kum pa, mu nuk më vjet turp me thonë se kum pa. Jo. Nuk jam politikan me thonë, po e kum pa, nena me më zonë rëngjinja, po kupton? Unë të kallzoj drejt. Se ke pas na. Se kum pa, vlla, edhe Trajner nuk shkon për politikan, se nuk janë ai drejt për drejt, më falni. Pse, do të thotë që politikan gënjejnë apo? Jo, nuk gënjejnë, po nuk gënjejnë, po s'kallzojnë bash drejt. Aha, okay. E bjen njëjtë. Jo, A është vërtet nefi kjo që apo të Xhuda dhe trajneri Smeta? Jo, jo, jo. Mos e s'pajtohem populli me ju. Nuk pajtohem me tash, po ç'a me thonë? A keni gabu najkun mef? Po, çdo njeri gabon. Absolutisht. Nuk ka njeri që s'gabon. A pe sheh që sa po ta pranoj, do me thonë që... Cili njeri? Në moment që njeri, do me thonë, e thot, unë e kom një asi, moment që njeri më kërkon, aty përfundon, edhe moment që njeri për aty përfundon, do me thonë, nuk kemi që me diskutu ma nena. Politik gabohet, po dëm nuk duhet mi bo vendet. Kjo dallim i madh. Se gabime ka, po mi bo dëm vendet, është e rëndë. Te domi, te domi Armen, te domi, te domi, te domi kejti kena bo dëm. Kanadaja, Bosnja. Kejti kena bo dëm ka pak Armen.